Falënderimi i takon Allahut dhul xhelal, i cili na ka bërë prej këtij dini të madh. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë dinë tek tërë ditën e gjykimit. Sot inshallah bismillah do të folim për një temë, e cila temë ka të bëjë do të thotë me abdestin, edhe ka të bëjë do të thotë me pastërtinë, ajo do të thotë me morën mes mbi meste. Morja e mesit mbi meste është e lejume edhe është një prej suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke u mbështetur në shumë hadithe të cilat vijnë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Hasan al-Basria, Allah i kofë razim e ta, kom dëgju, thot, prej 70 prej sahabeve se e kanë përdorën, do thot, mestin. E kom dëgju, thot, prej tinive se e kanë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke morën mest. Hasan al-Basria është prej taba tabiinve. Taba tabiin, çka do të thonë? Është gjenerata e tretë. Dhe thot gjenerata e parë janë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjenerata e dytë janë ata të cilët i kanë pas shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A gjenerata e tretë janë ata të cilët i kanë pas shokët e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E Hasan al-Basri do të takon njëri prej dietarëve, i cili do thot është i njoftë për takvallëkën e tina edhe për ilmin e tina. E ki do thot po bandë rivajet prej 70 prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se e kanë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke morën mes. Mas në çka thot? Thot çaj njëri i cili e shef që mes me morë nuk ban, është bidatxhi, dhe me ke kanë zirë gjona të reja në fejnë. Ndërsa qaj njëri i cili mestin e sheh të arsyshëm, po me morë mest vetë nuk merë, thot ki inshallah do shpërblehet për atë azimin e vetët të cilën e ka. Azime, qka të me thonë? Azime dhe me thonën kur i merë gjonat të rana e nuk hakat me i lehtësue senet. Pse? Se mesti në vete është një lehtësim. E thot dush mi lakon vetë si mi lakon jep mes, e kjo është një lehtësim për ata të cilin merë abdest. Po ashtu ka hadithe tjera të cilat tregojnë për punën e mestit, e ndërta do thot është një hadith në të cilin kanë bën polemik apo kanë bën muhabet Abdullah ibn Omeri wa Sa'd ibn Abi Waqqas. Abdullah ibn Omeri është për sahabeve tri, është djali i Omerit radiallahu anhu. Sa'd ibn Abi Waqqas është njëri për sahabeve pak më të moshëm, të cilët tutje kanë jetuar në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur kanë bërë do thotë një polemik për punën e mestit, ka thonë do thotë Sa'di, unë ka thonën e përdori mestin. A ka thonë Abdullahi, njëri për sahabeve të ri, po edhe kja alim, thot, muë nuk më pëlqen shumë e shumë mesti. Të pasuj, pëse mësë me lakomën, së kërna shkatojnë aptën. Të pasuj, pëse mësë me lakomën. Edhe, këto të dit, përbojnë këtë polemik, e qëtahi me morën vesh se kush e ka ma mirë. A e ka ma mirë në Sa'di, a e ka ma mirë dhe thot, djali i Omerit. Edhe shkum të Omerit, radiallahu anhu, edhe i ka dzunë dhe thot këtë polemik, e atëherë Omeri që ka i tha, am muke ef kahu minke sunneten, ti që ta shka përdor ashtë mirë, vesh ta di se migja jëtë dhe me ki ka për qëllim Sa'din e nje fikhin edhe sunnetin e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ma mirë se ti. Qka dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë se me morën mest ashtë pi sunnetin pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem.
ashtu sikur çka ashtë prej sunetit me ila kont, qashtu prej sunetit ashtë kur ki dhe të rancia, kur ki vështërsia, kur jetu gutja, kur ki dhe një halë ose dhe një dertë, me morën mest. Pse se e ka praktiku për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Po ashtu transmitohet prej Mughira ibn Shu'be, i cili ka thonë, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ليقضي حاجته فلما رجع تلاقيته بالإداوة thot shkoj pejgamberi صلى الله عليه وسلم me kry nevojën e vete edhe masi që e kryti nevojën pejgamberi صلى الله عليه وسلم unë e prita pejgamberi صلى الله عليه وسلم me një ibrik me uj pse? Se e ka di se pejgamberi صلى الله عليه وسلم kur ta kry nevojën Atërë qka nuk nejnë pa mor abdes E ki ka nejtë hazër për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem Ki Mughira ibn Shu'be E ka mor një ibrik me uj Që mi qitë uj për nga mirë sallallahu Mi qitë abdes për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem Qa thët Fë sëptu alej fë gëseleje dhejhi E i qita une Për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem E i lajti dur Thumë gësele vëgjhehu E masane i thët E lajti ftyrën e vete ثم ذهب ليغسل ذراعيه pastaj thot i lajti brylat e vet pastaj çka boni tha i dha mes kokës në funi asaj na imamos vetë çka e ka pas pastaj çka tha i dha mes edhe mesteve dveta i dha mest edhe mesteve dveta thumë salla bina e masën e masi që mur abdes në qëtë mënyrë që i dha mest mesteve të dveta dul imam i jon dhe thot dul imam i jon kja është një mesele e hollë shumë në fik për të cilën mesele thojnë me konë se një imam ka mor abdes edhe i kala kont ki imam i tjetër ka mor abdes edhe ka morën mest cilit i takon me dalë një imam a kishka i kalau kont a kishka ka morën mest thot, tere qëtu dhe thot e kanë tjerë ulemoja kanë thonë anë njësoj se edhe lamja e konve edhe mesti janë njësoj se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qka dhe thot mur mest në basë hadithit të Mughira ibn Shu'be edhe dur dhe thot imam sallallahu alaihi wasallam thot wa yajuzu al-mashu ala khufaini min kulli hadathin mu gjibu lil vudu mest me mor lejohet prej gjdo seni qka e prish abdesti na folim do thot për seni qka e prishin abdesti do thot gjdo gjon qka e prish abdesti kur të marsh abdes ven se mila kom ki drejt masën e me morën do thot mest e kan vetën do thot Safvan ibn Asel an meshi ala khufejn Kër e kanë vetë dhe thëtë që Safvanin, kishka ka thonë, kjane Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, je muruna i dha kuna musafirin, thëtë na urnëke për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, që kur ishmi në udhtim, en në mësaha ala khuffina, vela në nëziha thëllatët e jam, që kur ishmi në udhtim, mi u dhonë mes, mes dhe vetona, edhe mësë më nëzirë ato, tre dit e tre netë. Min al-ghaitin wa bawlin wa nawmin illa min janaba. Pa mor parasysh se mrena qatin ve tre ditve a e kina kry nevojnë e vogël a e kina kry nevojnë e madhe a kina fletën me priashtim gjënë blokit a kemi qarë këtu dhe thot ki sahabi i ka përmenën tre elemente shka e prishin abdestin e ka përmen elementin e nevojës vogël e ka përmen elementin e nevojës madhe e ka përmen elementin e gjumit e kur ka ardhën të gusli ka thonë me priashtim të guslit qka dhe me thonë me konë se bon gjënub atër dushmi heken me estet edhe mu bon dhe thotë komplet temiz pse? Se temiz lëki na thamë dhe thotë duhet krejt pjesë të trupit me i përfshinje uji dhe thotë të temiz lëki të gusli nuk mundesh dhe thotë mi pas me estet edhe me morën gusl po duhesh pa tjetër dhe thotë edhe me estet me heken edhe mu bon e pasë
Po khuf apo mesja çka do të më kon? Thot do të më konën çka e mlon do thot krejt komën tek terti te zogi i komës. Do të më kon do thot i likurës. I cili thot në vete nuk e shlon ujin. Edhe e mbron do thot ujin mos më mrin tert e koma. Edhe munësh do thot me hec me to. Qëta hi? Na përfona për mestet, unë i këmurë sot një parë këto, mëllë Ramadanit, për mi po mestet, dhe thot, shka janë, me dit, mestet që shashtë. E qëta hi? Ki djetari këtu në këtë liber, ka thonë në mas pariher mestet, dohet me mlu këtë komër, tek tërti të zogi, se zogi komës i vjen për afërsisht, qëtu. E dyta qka, me konë që i bjeda një stërpik ose da një uj, dhe thot nuk e shlon kjo. Aj me konë që ne në uj shumë, e shlon edhe ujnë, po për momentin me konë që i bjeda një pik ose da një stërpik, dhe thot nuk e shlon që me shkuet të këtërti të likura. E treta qka, dhe thot mu në shmehec me to. Ha? Dhe thot mu konë zala, mu konë da një asfaltja dhe një sen, ndështa me konë të tu asun hec, se të domin konë, ama me këto i vesh edhe hec. Me fjallë tjera, përdo me në kalzuka përdo se mesti, për i përngajka kujna, për i përngajka dhe të qizmës, ose për i përngajka dhe një kujti qka që shme e mërtuve, i cili dhe të nuk e lenë me dëpërtuve uje, që kjo mesti, të se në dhe të të kemi tash momentalisht për paranem. Qka për thot Hasan al-Basrija, të kthejemi që të japet të mas të taj, e drek të thot se bëjnë e bedrijen, thot i kumërinje 70 pishogve të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, të cilët kanë morë pjesë luftën e bedrit. A thot 70 pishogve të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, të cilët kanë morë pjesë në luftën e bedrit, kulluhum kanu jarohën el mesh ala khufej. Tutë 70-it këto shka i kumërinjë une, e kanë pa dhe thot punën e mestit, dhe thot punën e mestit, mi dhonë mes dhe thot mesteve, prej sunetit për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Qka dhe me thonën, ki kur thot që i kumzatet 70 pishogve, për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, të cilët kanë morë pjesë në luftën e bedrit. Shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, nuk janë ketë me një dërëgje. Disa janë pak më naltë, disa janë pak më poshtë. Mas nalti kush janë? Mas nalti janë që ata të cilët kanë morë pjesë në luftën e bedrit. Dhe të këto janë mas nalti. Njëherë pas ka ardhën Gjibrili a.s. të Rasulullahi sallallahu a.s. Edhe kur vjen dhe të Gjibrili të Rasulullahi sallallahu a.s. i thotë, o Muhammed, apo më kalzon se cilët shok janë mas afërmi të ti? E i ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, mas afërmi të une janë qëta të cilët kanë morë pjesë në luftën e bedrit. Dhe të qëta të cilët kanë morë pjesë në luftën e bedrit janë konë të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem i shokve ma të afërmi. Sa që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ju ka thonë atine, i emelu ma shiëtum, punoni qka të kini qef, bani qka të doni. Lealla Allahu i tala ala ehli bedr, se ndoshta Allahu Dhul Gjelal ashtë ngrit mbi shok të mi të cilët ka mor pjesë luftën e bedrit, fe kalli lehu e ju ka thonë atinëve i emelu ma shiët të mbani qka të kini qef. A kemi qarë me fjallë tjera së kur me ju pasonë zoti qka të doni punoni se unë javëkum fali juve, javëkum bon gjenet li, dhe thotë që të është kanë të bedrit. E i thotë Gjibrili, thotë edhe të na me lachet, edhe të na me lachet, që ato me lachet të cilat kanë morë pjesë në luftën e bedrit, të Allahi janë ma dalume. Edhe me lachet të cilat kanë morë pjesë në luftën e bedrit, të Allahi janë ma dalume. E tash, njerëzit të cilat janë ma dalume, të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe me lachet të cilat kanë ma dalume, të Allahu Dhul Gjelal, që të njerëz po e shofin dhe thot që me dhonë mes mesteve ashtë pisunetit
pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse po e potencoj që ka shumë që të pun? Pse po e përmeni që ka shumë që këtë pun? Edhe po i përmeni dhe thot këto shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe këto rivajete për me hek dyshimin të disa prej vllaznive ton, të cilët do thot kur vjen te puna e mesit thot ja vallahi desh ftof desh nxet unë s'ma mermenja që duhet mi dhon mes apo thon po unë laj komën. Lamja e komës pa dyshim që është më e mira. Edhe lamja e komës pa dyshim që është më ajet kuranor. Po edhe mesti është më ajet kuranor, po edhe mesti është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për atë syje pra, po kthej na vetë mas se Hasan al-Basri është ka thonë, ka thonë qaj i cili nuk e shef që banë mjë dhonë mes mesteve, është bidat gji. Zotin Arruj dhe thotë pi bidat gjive. Ama qaj i cili nuk jep vetë, ama e shef që meseve që banë mjë dhonë mes, atërë praki nuk pëdon vetit me aletue, pëdon veç ramë me majtë dhe thotë meseve. Për ata së tje pra, për me ditë se qysh përdorët që ki mesti, a këton, janë disa kushte, dhe thotë dohet me ditën cilat janë ata kushte. Kushti i parë, qka është? Thot, jeshtërit u lipsul hufejni ala taharatin kamile. Thot, kur ti vesh që to mestet, duhet më konë me abdes të komplet. Sukur qka ka ardhen në hadithin të cilin po e transmiton Abdurrahmani i biri i Ebu Bekrit. Ebu Bekrit, radiallahu anhu, e ka pas një gjall, i cili gjall e ka pas emrin Abdurrahman. A kemi qarë, dhe thot emnat Abdurrahman edhe emnat Abdullah janë emnat më të dashur të Allahu Dhul Gjelal. Dhe thot emni Abdullah edhe emni Abdurrahman janë pi emnave më të dashur të Allahu Dhul Gjelal. Ebu Bekri, duke pas parasysh se e ka njoft mirë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjallit vetja kanë gjithë qysh emnin Abdurrahman. E qiki Abdurrahmani, djali i Ebu Bekrit radiallahu anhu, khalifës muslimanve, çka po thot? Po thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka leju mestin për musafirin, do thot 3 ditë e 3 natë. Ha? E ka leju mestin për musafirin 3 ditë e 3 natë, ndërsa për çata, çka është te shtëpia, çka nuk ka musafir, po është venali, do thot 1 natë e 1 ditë. Do thot 1 natë e 1 ditë. Idha tahara wa labisa khufaini an yamsaha alayhima, thot nëse thot ka mor abdes edhe i ka vesh ato, e pasane do thot ju lejohet për me morën mes. Çka do thon kjo? Fa yashtaritu alwudu qabla al-libs. Ashtu që do thot mas parë herë do të me morën abdes e masane mi veshën mesën. Do thot do të me mor abdes e masane mi veshën mesën. E jo thot vetëm se mi la komt, e jo vetëm se mi la komt, edhe mi vesh mestet. A i kemi qarë. Nëse dikush për që më donë mi vesh mestet, edhe shka pan, thot shkoj t'i laj komt, i lan komt, edhe i vesh mestet, e masane merë abdes e jep mes, kështë së ban. Po mas për herë shka, po desh ka me mur abdes kejt komplet, mi la edhe komt, edhe mas i t'i lash edhe komt, atëherë i vesh na mestet. A i kemi qarë që të mesinu. O vlezër, dhe thot, forma e parë që shko ka, ajo është ka zban më konën, dikush kupton se duhet me vesh këto, kam të pasta. Edhe është qotë pi gjumit, shkon i lanë kamët, edhe i vesh këto mestet. A i kemi qartë, masën e merë abdes edhe jetë mes, kjo zban. Kështu dhe thot, nuk ban. Po qysh, kur qohë është pi gjumit, merë abdes njëherë, kejtë komplet. I lanë edhe kamët, edhe masën e na i vesh mestet. E kur t'i vesh dhe thot mestet, atëherë mosenej, ku të prishit abdesti, ki drejt mi udhonën mest mesteve. Ashtë të qarë që kjo. Ashtë një hadith prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njoni ka ardhë me qitë ujë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur ka ardhën me qitën për abdes, kur ka ardhë të puna e mesteve, ki adasht me u përkull që t'ja heke mestet pejgamberit alaihi wasallam. A mërë është këto mestet mja hek për komës që i talaj e komën pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. E i ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, da huma
فإني أدخلتهما طاهرتين. Ka thonë leje, mësë mi prek mestet, se une i konvesh mestet me abdest. Dhe thotë, kur thotë tahirateni, dhe thotë i konveshen me abdest. Dhe thotë, kushti i parë, që për më konën mesti taman, që për më donën mest, ashtë që kur t'i veshme qëto meste, kur t'i veshme dhe thotë qëto meste, më konë me abdest. Se nëse nuk jemi me abdest, mestin nuk ashtë taman edhe nuk kompletohet. A është e qartë kjo? E dyta, kur t'japëmi mest mesteve, ku duhet mi u dhonë mest? Mesti e ka pjesën e epërme, që kjo, edhe e ka pjesën e poshtme, që kjo, dhe të ashtë pjesë e poshtme. Po bëhet rivajet, prej Omerit radiallahu anhu, se Omeri radiallahu anhu çka ka thonë? Emere bil meshi, thot ka urdhnu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që mestit mi udhonën anës epërme. Dhe thot mest kur ju ipët, nuk ipët ka e poshtimja, po ju ipët ka e epërmja, ka ana e epërmja që që kjo mestit. Kur t'i vesh të mestet me abdest, dhe thotë se cili sahabi që ka përban në rivajet për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përfol për punën e mestit, përfol për punën e mestit, mi u dhonë mest nëse i ka veshën, dhe thotë me abdes. Po ashtu po transmitohet prej Alis radiallahu anhu, dhe thotë po transmitohet prej Alis radiallahu anhu, që qëni tash po përmen një veç sahabet mdoj, njerës të cilët taman e kanë kuptu këtë din, jo, da një sahabi i vogël qka ndoshta e ka po, ndoshta se ka po. Alia radiallahu anhu shka po thot, thot mu paskonën mesti, mu paskonën dini, falni, mu paskonën dini me men, mu paskonën dini me men, mestin ku a doshtë mi udhon, ka ona e poshtme. Për shka? Se ona e poshtme shkelet na për tokë ma shumë. Po për atë rasyje që dini nuk ka me men, po ashtë ashtu që shna i ka kalzu për nga meri al-Islam, jop na mest, anës e për. A u kuptu? Dhe thot më konë feja, që vëllaj me men, ashtë logik, ashtë, e për logikisht, ma shumë të përlihit ka ona e poshtme. A përshet që shumë përlihit ma shumë ka ona e poshtme. Ama ka ona e poshtme nuk jop mi mes, po qysh, jop mi mes ka ona e epërme. Dhe thot ka ona e epërme. Njonin, kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i pas ka vesh këto mestet. Edhe kur i ka vesh mestet gjunohit, nuk ka ditë qish me i përdor. Çka ka bon? Kur ka mor abdes, nuk ju ka dhonë në mest. Po, e ka laket komplet këta. Sigur komën. Ka kujtoj se kjo vesh mbrojt, se është, ama do të me lak ne. E ka po pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur e ka po, ka kesh me ta. E përta. I ka thonë, o të filar, nuk lahët kjo. Po mjafton vetëm se me prekën pjesën e epërme të sajna me dorë të laktë. E i ka kallzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A i kemi qarë? Dhe thot, nuk vajtë me na bon puna vakisë kërë që i ka ndohë këtë sahabijës, i ka vesh mesit e kërkarë puna për mila, kompë, ka thonë banë me mes, pa i hekë të hishë, e i ka lakë këto, e i ka po pejgamberi, kërë ka po, a kesh me ta. I ka thonë, o të filanë, kërë t'i kishë të vesh, në s'ki nevoj mi lakë, po veç e lakë dorën, edhe i ka kallzu qysh, thot anës e për me. E kanë thonë, dhe thot djetartë, pisonetit, për milon mest, ashtë munis pite gjishtat, edhe me vazhdu, masanena ka pjesa e për me e komës, dhe thot pite gjishtat, dhe thot edhe ka ona e për me e komës. Mas po këti sa, një gjisht, dy gjishtat, tre gjishtat, që do mas po këti që të tre gjishtat, dhe thot, që shtë hop. Po, mas shumë disa ashtë me dorën ketë, dhe thot me tut 5 gjishtat. Dhe thot, mas po këti me tre gjishtat, a mas shumë ti me tut 5 gjishtat, pite gjishtat e për pjetë. Qysh i ka të regu, dhe thot, për nga meri, sallallahu aleyhi wasallam. A i kemi qartë edhe që të meselë. E tash, folim na, se mesti, për ata shkan të shpija, po vazhdoj ka 24 sahat. Për ata shkan në ultim, po vazhdoj ka sa 72 sahat.
Për të shpia 24, për ata shkanë në tim 72 sahat. Prej kur logaritet mesti, mesti logaritet piqati momentit që ka e ke prishin abdestin. A kemi qarë? Dhe thot, mesti logaritet piqati momentit që ka e ke prishin abdestin. Qysh kjo? Unë u qova në sabah. Edhe mora abdest. Kur mora abdest, i vesha që të mestet. Edhe kur i vesha unë që të mestet, e fala drekën, a më halosi këm prish abdest. A kemi qarë? Në sabah këm mora abdest. I vesha mestet. E fala drekën, a më abdesti se këm prish halon. E fala i këndijen, halosi këm prish abdest. E fala akshomin, halosi këm prish abdest. Në akshom, dole edhe prisha abdestin. Edhe kur mora abdest për zdyti, nuk i heka më këto pikomës, për shka bona, mora mest. E piqiti momenti, që ka ke mora mest, kur e ke prisha abdestin së pari herë, pi në akshom, edhe 24 saatë. Tek të erë, pi në akshomin qeter, ki drejt dhe thot me i mojten mestet. A i kemi qartë. Dhe thot nuk logaritet veshja e mestit në qatë moment kër ke mor abdest, po logaritet veshja e mestit në momentin kër e ke prishin abdestin original që ke ke pas. A u kuptu? Po me konë se i ke veshën mestit në sabah, edhe e fale sabahin, mas sabahin, troki barki, shkove e prishin abdestin. Pi momentin që ke prishin abdestin, dhe thot 24 sahat, dhe thot faktikisht ki drejt me mojtër mes të tëri nesër në sabah, se ti në sabah e prishë abdestin. A e rifi qeter, dhe thot naksham, se naksham e prishë abdestin. A është e qartë kjo pun? Qetra, shka duhet me pas parasysh, me konë se jetë e shpia, edhe mora abdest, edhe i veshë e mestit, edhe erdhë një shok, edhe, jam të shku për Turkia, po vjenë. Anibe, urna. Jo, pi momentin kër e prish abdestin. Pi momentin kër e prish abdestin. Po. Po. Pi ma sabahit. Po. Erdhë kje rifi edhe të ti përshkoj për Turkia po vjen. Ti ke mor abdestin e ke vesh mestet. Ha? E shtahi dhe tët dvazhdohët ti koha. Pi 24 sahat, bon 72 sahat, se ti mo unise për në thim. A e kemi qarë. Po ti keve në thim, edhe kur keve në thim, dhe tët e ke pasën 72 sahat mesin. Erdhët e shpia, si erdhët e shpia, mo që e 72 sahat i këputët. Pse se mo ti ka artë e shpia, dhe tët dëshmi heken mesit edhe me morën abdest. Që kjo mesela është e qartë? Me konë se jetë e shpia, edhe ke morën mes, edhe nisësh për udhëtim, mes t'i vazhdohet 72 sahat. Po me konë se je udhëtar, e i ki 72 sahat, ama erdhe të shpia, këputët taj 72 sahati, atërë më logaritës se je i shpijës. Prej meseleve të mestit, që ta i pehek na mestin, po, që kjo a mestit, çka është? Ashtë dhe tëtë me morë mest për mi qëra. A e keni ngu këtë mesele? Me morë mest për mi qëra. Hadjia po thotë që kjo s'panë. A qështë hadjia? Qërap fanota. Që ta i nga, kje foli dhe thotë një lafë. Qërap fanota. Edhe që kja qëra? A e kemi qëra? Që kje qërapi? Që ta i une kamelon. Shka u bon? Sponen dupa, e kemi qarë, që unë qëtaj komunona me lonë dupa, ma kjo sponen. A mesti, kjere, ponen dupë. Djetarët e mezhebit hanefi, ma në menë, qëta jam të folën, fik hanefi, nuk jam të përzi fik atë qërë, se dikush mund të më thonë që kjerë sponjof ka sunet, as hadis, as ajet, as kur gjonë. Na pin fillim kina thonë, jemi duke spjeguet dhe thotë shka fik hanefi. Këtu shkru në shka, el fik hua hanefi u e dhillet e hu.
fikë hanefi edhe argumentet e tina. Dhe thot, djetarët e fikit hanefi nuk e kanë morën fikin pimenës, së kur ka shumë njerëz i thojnë, këto me kjasë kanë punët. Jo, jo, unë e sam të folë qëtaj me kjasë. Jam të folë me hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hadithe që ka i transmitojnë sahabët më të mëdhej, sahabët e Bedrit. Si pas mezhebit hanefi, po thojnë, me konë se qerapi ashtë i ndresht me material të fort, do shtë ashtë i leshit, ose ashtë pamuk, ama pamuk i fort, shka korelen, ne në dub, që atina qerapit banë midhon mes. Po me konë se qerapi ashtë i hol, edhe nuk ne në kom, a pëtën ati qerapit mes nuk banë me idhon. A i kuptum që të meselit. Dhe thot, si pas mezhebit hanefi, thot, el gjawabu rrëtik, la jes lehu meshu alejha, thot, qerapi i hol, nuk banë midhon mes atina. Ljen el gjërëb fi urfi, selef ma kjane, muttekhiden li defi, se qerapi në kohën e selefive, dhe thot, ka përçëndim kujna sahabeve, nuk i kanë vesh për mod, se na që taj qerapat, për shka i veshna? Sot, qerapat, kush i ka vesh? A i vesh pëse i vje ftofta? Jo, nuk i ka ftofta, se 40 ashtë temperatura. E mërë vesh? Po i kira vesh shka, marrë ashtë pishkun gjami pa qerapa. E din, e pjasaj na marrës, e pëton i vesh të qerapin ama nëzet ashtë. Ama në kohën e sahabeve, qerapin përshka e kanë vesh, e kanë vesh kër akon ftoft. E qerapi i ftoftit, kur veshët, ashtë qerapi trash. Apo këpëtën që të punë. Dhe thot, ato i kanë vesh qerap kër akon ftoft. Kanë vesh qerap të leshta për mësmjardën ftoft. Ama qerapin e holë, që kanë e vesh të sot, dhe thot, ashtë qerap mode, apo ashtë qerap tradite. Ashtë qerap, dhe thot, nuk ka për ftoft, ba ashtë për shka për mësmë të dokën kam. E për ata syje që ka thëjnë, thot, dhe thot, nësa atë qerapi i holë, nuk hipët mest. Pse, si ke vesh piftoftit, për i ke vesh se ashtë, dhe thot, moda, ose e kina tradit mi vesh qerapat. Ama qaj qerap shka veshet për ftoft, se kur shka nga qerapi i lesht, atëherë dhe thot, atina qerapit ju hipët mest. E qëtahi që kjo mesele, që ta shkem të folën, kjo ashtë mesele e i gjithihadit, mesele e kjasit. Qka djetarët e mezhebit hanefi e kanë bon kjas, dhe thot, qerapën e trash me mestin. Se mesti po veshka për ftoft, edhe qerapi i trash po veshka për ftoft. E ki po, verës pak njerëzi i shofmi me mest. Ha? Shumë pak njerëzi dhe thot i shofmi që i veshin mestin. Pse? Se ma shumë e fu i veshin dimit. Për shka? Se vepi ftoftit. A është në qarë tëri që në do thot meselin. Pra ta s'fije pra, thojnë se midhonën mest qerapave të holla nuk banë. Po qerapi dhe thot dhëtë mukonin i trash si pas mezhebit hanefi. Ndërsa, si pas mezhebit shafi, ha? Si pas mezhebit shafi, qerapit nuk i për t'hiq mest. A kemi qarë, si ka dhe njerë kër i shofin disa djemë, t'i dhon mest, për që mund, qerapit thoi këto mezhebit shafi. Jo, be, nuk ka mezhebit shafi ki. Se të mezhebi shafi dhe thot mes, qerapit hiq nuk i për, deshke i trash, deshke i hod, deshke qëfar e ke qerap, dhe thot mes nuk i për, të ato e kanë shtërëngu halo ma tepër. Ndërsa në këtë punë, kush i kanë liru ma shumë, e kanë liru e dhe thot hambelit, dhe thot të mezhebi hambelit dhe thot e kanë liru. Për shka? Për atë arsye se ato kanë hadithe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, prej Mugire ibn Shu'be, që ki Mugire ibn Shu'be, ashtë që kishka e kishë prit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me i brek për me mor abdes. E kishë taj për që për thot? Thot, të vodda anë nebiju sallallahu alaihi wasallam, thot, njëherë e ku pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të mor abdes, wa mesaha, edhe thot, i dha mes kujna, gjaurabejni, wa në alejn, thot, i dha mes qerapave edhe nalëve, me të cilat ishë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot, pejgamberi pas ka pas dveshta qerapa edhe nalë, edhe qerapave edhe nalëve i ka dhonë, dhe thotën, mes. E qëta i këto djetartë, e mezhebit hambeli, thot, ashtë qerap, po, qëfar qerapi ashtë, ma të ne na nuk e hollojna. Deshke i hull, deshke i trash, apo të në ashtë që shashtë, dhe thot nuk e hellojnë. Por, qëtahi, po këthejme me një meselë, shka nuk e kina këtu veni, po me ditë, me ditë se edhe kësi gjona dhe thot ka në fikin e madh islam. Se fikin nuk kam vetë që kjo nashë ka pëspigojna. Kjo ashtë një e katërta e fikit, apo të në,
po ka fik Hambeli, po ka Shafi, ka fik të shijave, a këton. Te mezhebi shijave, apo Tiranit, që e thojnë, që reki ko ka mezhebi Iranit, ato kur morin abdes, abdes kur morin, ka dhe njëher i lojnë kom, a ka dhe njëher komve, pa qera, pa mes, hiç, të thot, as mes nuk ka, as qerap nuk ka, vesh, po veç komve i jep mes, sukur shka jep kryes mes, edhe komve i jep mes. Po pse ve ju pe bani kështu? A, thot, na e bojna këta me ajet. Qysh me ajet? Te ajeti i cili ka ardhën dhe thot, për abdestin, janë dy kirajete. Një kirajet ashtë vë erë gjule kum, dhe thot me fetha, a një kirajet ashtë vë erë gjuli kum, me kesra, dhe thot. Nëse e praktikojna që të dhe thot, me kesra, aja dhe më thonë duhet mila kont. A nëse e praktikojna që ta me fetha, aja dhe më thonë mi dhonë mes kontve. A kemi qartë. Tu di rivajetat, të cilat janë në Kur'an, janë pikirajeteve të forta, janë të forta, dhe thot argumentohet me këtë ajet kuranor, se edhe kombe mes mjëdhonën, abdesti ata man. Për atër fyje me konë se në del dikush imam prej shijave, të cilin thot e këna pa në të mur abdes, edhe kur mur abdes nuk i lojt i konë, për ju dha mes, namazin mas tina e këna ta man, namazin janë ta man. Përshka, sa e ka bindjen e vete, duke u mbështet në këtë ajet kuranor ku thot vë erë gjule e kum, nërsa ne e kina bindjen ton të kirajeti vë erë gjuli kum, ashtu që se cili i cili e ka bindjen në ajetin edhe në kirajetin të sinë Allahu Dhul Gjilal e ka zbrit, dhe thot abdesin e ka tamam. Ashtë një mesele e shkur, nuk përdojna shumë me hijen ta, përdojna qka ashtë seni qka e prish mestin. Dhe thot, na kina morë që da e abdes, edhe i dham mes. Dhe thot, kamve tona, qka e prish? Gjdo gjonë qka e prish, gjdo gjonë qka e prish abdestin, e prish edhe mestin. E kemi qarë. Kja regla kryesore. Gjdo gjonë qka e prish abdestin, e prish edhe mestin. Plus, edhe një sen qeter, qka është ajo? Nëse e hek mestin pikamës. Abdestin nuk e prishin. E kemi qarë. Dhe thot, po qka veç, si ta hekë mesin pikomës? A kur ke mor abdesi, ke donë mes kombe, ti abdesi jo të prish. A i kemi qarë. Dhe thot, si ta hekë mesin pikomës, abdesi dhe thot prishet. Me fjallë tjera, gjdo gjonë, qka e prish mesin, gjdo gjonë, qka e prish abdestin, edhe plus, hekja e mesin pikomës. Si të heket mesin pikomës, abdesi u prish. Edhe do të me mor dhe thot abdes për zdyti. A i kuptum këtë punë? Edhe një meselet shkurt dojna me spivu, edhe me qëta, inshallah e përfundojna, edhe pse ka do të gjona tjera, po janë gjona të gjëlarve, ato nuk janë gjona për gjemot. Qikim mesti, tu hec, ka dhe njëherë, shka bëhat, shkoqët, a i kemi qarë. Edhe kur shkoqët, shka bëhat, shka bëhat qëte, dergishtja, me konë se dikush i ka mestet, edhe i ka dalë një gisht, gishti, a ka drejt më dhonë që ti në mesteve mest, po ka drejt më dhonë. Po me konë se i ka dalë dy gishta, a ka drejt më dhonë mest, po ka drejt më dhonë. Po me konë se i ka dalë tre gishta, a ka drejt mest më dhonë, s'ka drejt më dhonë mest. Përshka, sa gishta i këna të komana? Shumica e penë si cashtë, tre. A i kemi qarë. Dhe thot, dy ashtë ma pak, tre ashtë ma shumë. Dhe thot, si të bohon tre gishta që të kanë dalë për mesti, deshken gishtat e mdoj, deshken gishtat e vogli, a i mest mo përmi që të mesti nuk banë. A i kemi qarë. A nëse do këtë veç një gisht, edhe do këtë dy gishta, dhe thot, tre gishta i këtë pas këtë mlumë, ma shumë dhe thot i këtë mlumë, e ma pak i këtë shplumë, dhe thot, mesti banë. A nëse bohon tre, dhe thot, atere, mos ka mes, dush mi morë mi kjepë këto, ose mi blenë një parë treja. A është e qarë që kjo mësile? Dhe thotë, nëse dikujna e shetë që mesti pak ju ka shkoqën, e a i dhepë mes që që ke. Kjerë, mesti ju ka shkoqë, hala i përdojnë. Le, le ti përdojnë, a përdojnë gjënojnë. Se dhe a i di që du të mi blenë treja, për s'ka parë, a përdojnë.
Por, çka? Ai çka i kanë shkoqën duhet me pas parasysh se sa i ka shkoqë. Ai ka shkoqë në gjigisht apo në gjigishta. Po me konë se të mesti i por, ju kanë shkoqë digishta. A ka drejt me mor mest? Ka drejt me mor. Tam, terin digishta ka drejt, tre gishtas ka drejt. Edhe të ki ju kanë shkoqë një gjisht. Ha? Sa u banën? Tre. Nuk kina drejt me i bashku. Po të një nëskonë veç mu kanë tre. Smojna me thonë këshire këto janë digishta edhe këto një gjisht, tre gishta ja zbojnë më këto meste. Po nëse këto janë digishta edhe këto janë digishta, bojnë. A nëse këto janë tre gishta, këto janë hiq, atër e zbojnë. A e kemi qarë. Do të se cila matët në veti, nuk matën bashka bashkë. Këto dy edhe këto një, edhe me thonën tre. Po këto janë mesele shka pak ndodhën, po si informat me pas parasysh. Ashtu që luksim Allahun dhul gjelal, me në bon për atinve shka i morë me vesh këto mesele edhe dina me i përdorë komplet, ata të cilët nuk i kanë kuptu dhe njësen, mu lirisht me u konsultue mas dërës. E kulu kauli hadhe, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin.